nesër du me dalin në pazar. Po vi edhe mene. Se edhe ashtu, këgja më të si më dalin. Qute ko kanë dy qika. I ka hejtje. Qiti puna, sët ka kryoni qëtu. Edhe? E po është qiken tome. Po, bob, se Zahidja ke pak pa qef, e tha shkoj ta mardoj se edhe vlazën ta një mas i vim për jarëll. Aha. E, ka pëthume e për cilëti? Po, u dhe së kryonit. Se vallohi nuk i erdhe jera e mirë qësaj pune. Qa ka më ravdyli t'i shka të kesh, shumë gëzohu shumë besha, i qysh ma në ryshe për mdoke. Më pa të thonë që nëse është qashtu që shpo thamone, një bërgjë të madhë ma kje.